Comandant! Ne jemi të gjordhë. Qa ki ki virin, Durti? Qa po kesh një? Po do këtë mija? Posh, familje në është Bajram Gjigulli që ke. Në në morën ko, si kesi s'ke, qa ka lidhe e pun? Si i bur Bajramin i me! Si që kishën? Ja lo njeri hamë në bur njerët Bajram, shiti Shqiptari. Pa dhe pa. Gati babi me në njerët e me në katra gjesh Gjigulli për shumë, shiti! Pa dhe avë në shmi të rashin gjergja. Pa dhe, hamësina! Valoj, komandant! He? Kum po, shka s'kum po. Po. Vish me knu të lava, si që ke Bajram Gjigulli, kur s'kum një. A, thon, thon! Ja. Për tërke! Shkuq! Për t'loj ke film! Shkuq, si t'hisht një skutik! T'ja njës për mojt këpusët të knu njerin. Pa. Pa, që ja këpusët, a va një nga u knjena! Ti knojnë me lirësat këpusët! E me s'pe pos lirësat që në kështu? Gunë e këpusët! A, gunën, pa. E, del të qëropat, hajt bo për pjetë të pandollat! Të rripi pushon pa të rripi! E pse pushon të rripi? Se për pjetëse! Aha, aha! Ja njës për pora këshirë s'ka sen, del për mas! Nja e sa hasë mirë kënë që ty! Për qka lipa të tash? Stekuleta! He, stekuleta! Ti lonë bakshishet, janë njës hyqym po për pjetë të këmisha! Në këmishën! Në si jetë të ta kitë rrume, si kitë rrume! Po të këput, bre! Dej të flok, ta më menë e kur të reqë jam unë, janë zjenje kusë jam burë! Filit den! Të ka zëmë Bajrami! Qa i si kënod? Filit den, Bajram? Qa i si kënod? Jo, komandant, me muj me qatë rrasa sa dushë me vëllaf, kjero një kopare lamë. A dhe për sapare ka Bajram Gjigulli? Kus ka parë, bre? Kë? Me pas parë, si kështë në flak njerit. Mas baj gore. E kështë bje për ikë, bili. Kus, që kështë? Fala, bre, do t'je... Pse? Kom, për... Tu njeri për... A di njeri për me pas parë. Edhe desh, mëre desh që janë inë. Nime, valohi. Hyt, valohi. Nime, Bajram... A, po të nërët krytë si vjetë që ka mërë dimen këtë gjashëm? Ka pak, po. Krytë! Jelë vjetë, bre, pa t'ja se ka porë bëllë. Po, lamë. Po, këtë krytë ka mëndime që ndrurë, hajvan! Zbaj gore! Po, i bili këtë si njësë këtë hysë! Ne, ty që s'ki sen to! E ki pasërë! Po, dhe, po. Më t'i këtë mbajrobe, t'i këtë mundi! Qështë e ti me... E moj men, si se ndoshë në babes këne ki Bajrami! Ti me! Pa, kure ma e tu baba! Ti moj men! Pa, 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 një... Ti pas godit me të përdo se babes tënë! He, je, qëfarë! Me këtë punë mirët nona, që nona e ka me e këpër, aja godit me ta! A një bilejsh pa godit me qysh? Vala lirë, thë, ke kalti ke lirë dhe qysh, dhe ikshin bashkë bo me dargat, me të këthyme, nuk e di... A, qa, po dhe ka qitë ploqë, në e ka qitë ploqë! Ja e marë Bajram Gjigullin, ja vdekje. Këtë Allah, po si marë të mjerë është? Valat bërë të doki. Jo, kështë me marë, po me marë miknu në dorë së më të ndërinë. A, miknu Bajrami! Pa, pa, e kështë mikëcy? A! Valat posë. Për e të thonë shumë blishut, a komplet qëtë. Po, shka hajle. Të la vlajk, bata? A, po, e ti që si se veni, po ata meren në cina, e ki pa, dhe bëjnë atmosferë. Ja, pa, du. Cine vole, bashkë mirë. Bire, unë e për të propozu, me shme morë këngëtar, he, s'fa, s'tash, s'ka nevoj këngëtar, se s'më beqinë. Që pisi? Mi aprish grus! E normal mërë ti? Një gru e ki? Hajtë nga më t'holë, kësë kërë lidhje, presja, s'ba të nëmi. Tonë, të mërru për Në jemë popull budal, në jemë hajvana! Tëtë gruja, dinë zëni femen, nërpejnovë dinë zëni dy! Qashtu është, ja qashtu. Prisë, në jemë hajvana mëre? Ja, ja, pa. Tëtë njeri, mërë me këmë Bajram Gjigullin të asëm, në që pejnovë t'ja mërë me dhe mjetin, ësë! Qashtu, shumë. Shikë tash tjetra, e rrasëm këti denë fit! Pa, pa. E tani ku të vjenë e rrasëm e lo kreditin, lejmë sa kreditorme, hik! Pa, si le ven Allah. Ja, popull ma t'budallëm s'ka, na prejnotit halkim, prejnotit këshive qëm, dhenë si me kursy njeri pak, po dhe në kitë popullësin kitë s'ka me, qëm bëjmë gullëfin dorsëm. A keni mërë gratë në dorsëm që shtënë? Valahi, nuk e marë të i gjallin tem, pa e marë Bajram Gjigullin dorsëm me dik. Sa disfarzoni kovrë ja unë shafrizoren. Aaaa! Ma mi me thoni ja unë shatrifi e flëk, qiko! Po dhe? Ska o, kjen kotë mesim të në ero burë, kanë thonë gruja e ka shti Bajramin, si shën e zbama, zbaj gërë! Vëllën me kryet të përsh, tja qashtur, tja vërtitër. Po shma minën? Komendant, lej këtë sënë, në kam një halë, një halë matë madhe. Si një halë, në kam 3-4 zbot nëmi? Halë!
A Halki në t'gojnë e kështu. Aha, që ki Halki. Kalzar. Hai. Që janë isi me këthinja. Aaaaaa! Ej, ku s'u pneu se t'qa. Ki mëne? Oooooooo! Valmo, hej! Ka dalë se kam edhe jem. Hai. Eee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 e
po be nona. Që s'bosh komandant, që s'gadosh mu po komandant, mon shpes prane. Raf që një avdit jam t'im su për qatë pun. Edhe komandant, që ku e ki dëshmitar Valionin edhe Bajramin. Që s'gradon edhe kësiosh, mu po komandant. Une nuk kam shkalipit të nona s'ku zemi shku, mu mvra. Ka zidhe, ka zidhe, ka zidhe. Gantim, mu gradua. Ti po po ne. Hela, fund që s'marë ty me stin testur. Edhe kësiove, se kalove botin test kur s'ki me hi. U bo. U bo. Visë më nuk sinë të estatishë. U bo. Hajde, nga dito. Nga cilë lemi përvedojmë? Hajde nga muzika, besë një Bajrami në ashtë amë të një bëna i sanë. Një mënë Bajrami, mirë. Pytja porë kështu, për të bëjmë ta demonstru kështu. Hajde. Unë e me të e këntarin, ti që vanë kushështë. Hajde. U bo. Atëherë, zonjë e zëtri, pa humë për kofi dhe me spektaklin tonë prallë me të panë. Të ndërruar. Pa humë për kohë! E di, ne imë vosh, di, ne imë vosh! Orno, të ki! Ne imë të shi, e jemi! Ti përndisi, jeti! Që shumë i hria! Mirë jemi gjithë! Gatori! Po, nështë ka përpetori, mirë! Shqyr, a i një mikë! Ne imë usë të fërë du të ozëm! Pa, ti djali! Këtë më hanë? Të ozëmërën! Palim derit! Palim derit! Më hangë shumë! Okej! Okej! Ne imë, a fitova në sen! Pyte por ke mirë. Mirë. Dy pojnë a i ki. Dë! Dhe që ka. Pyte e ditë kështë është. Oshë një këngëtari madhë. E ka zonin shumë të mirë. Oshë qëllë. Kështë është? Këngëtari madhë, zonin e mirë qëllë. Bërëm gjikëllë! Këtë sonë të këllu këtë qëllë këtë pak është. Këngëtari madhë, qëllë, oshë të në vësërim këtë jekë fjokë. A të bëj një video? Ja, mos ka. Ha, lajtë visio. Mos ma i gonë? Që e visio? Që është një këngëtari mirë, kënë në zonën e mirë, kënë më dhe i konflikt e gota. Ha, ty pëndi pëse? Si në më dhe sali e kur ti shë flekë. Si në në. E, budala, shie, mirë. Ushtoha kështu, kur ty po shtari në kërë, që ka bëhet? Një gro kjeri, që ka bëhet? Ja, kërë me kalli bëhet. Komandant Koli, së kom i ko? Komandant Koli, nuk osëm një dy i ko! Hespi, për jashtë, për jashtë!